Unë e në rilindja, votoj një herë në dy javë, një herë në 10 ditë, ma ndëj u bo përdiqme. Vetëm ja gazetë që ishte, u hapi televizioni, teatri mur kamp, lidhja shkrimtarve, filloj të prezentohet, ne të prezentohemi. Në gjitha ekspozitat që Jugoslavia i hapte në përbot, e kishte edhe nga Kosova, ishim edhe ne prezent. Flitej ishte fondin që Ministria Kulturës e kishte caktuar më atëherë, flasë për vite 70-a. Për blerjen e çdo, në çdo ekspozit për blerjen e një pikture për fondin e Muzeut Artit Modern. Ne në atë kohë kemi përjetu një renesancë ose një rilindje në dytë. Jo ajo e kohës në infrashërit e dhe. Po për ne ka qenë një rilindje dytë. Dhe ajo lupte njerëz, ashtë fort lupte. Nuk lupte interes gji, nuk lupte trektar, lupte personalitete. Dhe çdo një një për atyne kanë pas personalitetin e vetë. Pa interesa.